Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi në qytetin e Shkodrës është një nga muzeet e përgjithshëm për çmimin muzeu më i mirë i vitit në Europë, European Museum Year Award, një ndër çmimet europiane më prestigjioze për muze që kontribuojnë në tërheqjen e audiencës, duke i dhënë vizitorëve një atmosferë unike e duke i kushtuar vëmendje të veçantë edukimit të brezave në bashkëndarje në një përgjithësi shoqërore në kontekstin ku ata operojnë. Drejtori i Muzeut Marubi Lucian Bedeni tha se për këtë vit nominimi është ngjarje jam e rëndësishme e muzeut. Për muzeun tonë, duke qenë se ne u inauguruam në datën 9 maj të 2016, mendoj që për këtë vit është patjetër evenimenti ose ngjarja më e rëndësishme e muzeut. Kuptohet kjo edhe për sa i përket kohës së shkurt që ne jemi inauguruar dhe kuptohet kjo është një muze shumë i ri. Dhe të bësh pjesë e një të nominohesh për këtë çmim kastrancishëm të Europës në këtë harkë kohor kas shkurt, patjetër që është një arritje shumë e madhe, do thoja, në tërsi për këtë kulturën shqiptare. Më tej Bedeni theksoi se synimi nuk ishte fitoria e një çmimi në fazën e fundit, por për të kuptuar se ku qëndron Muzeu Marubi në arenën ndërkombëtare. Patjetër që është një vlerë shumë e madhe për Marubin, që po konkurron një herësh edhe me një përjamnave më të rëndësishëm të muzeologjisë europiane, siç është Muze Picasso, apo muze të tjerë shumë të rëndësishëm të Europës. Ceremonia e ndarjes së çmimeve, që përkon edhe me 40 vjetorin e European Museum Year Award, do zhvillohet në Zagreb në data 3 deri 6 maj të vitit 2017.